Ka punëtor, ka firmën e hapën, punë ka veç atë me punu, se punë ka sa dush. Punëtorin që e pagun, i merë dikun 760 apo 860 euro në mujtë. Badjava nuk na vynë në Gjermania, unë manë mu rogë Gjermania, sa 5.000 euro, 10.000 euro nuk më vynë me shku me punu në Gjermani. Duhet me punu, me kontribu në vend tonin. Edhe tash e kim mundësin me punu, me ndryshu vendin tonë. Më stam jetë qeni, po me të vërtet qeni nuk bana se jetë ati. E ki çdo gjë me minuta, me orar. Si ora që të cilët, shash nuk i mos jallë. Është edhe imshme rinia më na braktis në këtë kohë. Pse? Nuk ka punë. Ka punë, ka dhe një rogë, ka dhe mi mja rogë, për një rogë, një punëtori, minimumi një 500 euro e ka. Është shpit vetë. Sot kemi arë në një prej fshatrave më të bukura të komunës së Prizrenit. Këtu po ju lëm me pamjet e fshatit, bjeshkës së Kabashit, edhe në vazhdim mundeni me ndjek intervistat që i kemi realizu me banorët të këtij fshati. Ju ftoj të na ndihni. Na për Kurish, nuk është që pas ka shumë njerëz, nashta që kena orë pak edhe në orë të punës, po s'po shumë njerëz, që atje im të është po dikën. Puna marë, a e lodhë, a e mirë që shje, jemi me kamerë, nashta s'ka problema, që shpo kalën, Laureta, a e mirë? Si, ma në fund gjitha njerëz, se problemish me gjithë njerëz të. Tash pak pa... Në kanë ikë në për Gyrbet, shumica rinis kanë ikë në Gyrbet edhe për atë arsye pak fshati është maj në kanë praktisë ma shkurtërinia. Apo na prezentohesh? Po, unë jam Bekim Gjaferi nga fshati Kurish, komuna Prizrenit, punoj si servis elektros, ma shkon fshat. Qysh po kaloni këto, qysh është jeta, këto vend shumë i bukur? Nuk është jeta keqe, në përgjithësi në Kosovë, unë nuk e besoj që është jeta keqe kërkun, pse ai që do me punu ka punë, nuk janë edhe të ardhnat e dopta, jeta pak ma shtrenjtë, se nga ka ju pluksi tash, po... A menojnë që s'po dojnë me punu rinia? Valoj pak po. Po menojnë pak sanat matë, shpejt, api dojnë edhe kanë bo, po më doket pak që janë t'i nimu dhe kësaj rinjës tonë të rrjetet sociale, peshojnë këtë dion, këtë botën peshojnë përpara nëse kemi pa në për telefona, edhe peshojnë jeta që qysh jetojnë në për Evropën, në për botë, po menojnë na tash imi bo shtetë. E pse po menojnë që po iken me të madhe njerëzit, sidomos rinia është pak e dhëmshme, se... Është, jo pak po shumë. Okej, për një jetë ma të mire, krejt kjo, po prapë është e dhëmshme për shkak se për çet vend kemi luftuar. Realisht ashtu është, se gjithë kemi bë pamundurën për më konë me pas një jetë pamvarëne, një shtet pamvarën, po nuk e di. Nuk jem t'ja dit vlerën veni tonë. Edhe si jem t'ja dit vlerën ata që kanë manë për këtë vend. Dhe aty ne kemi u pat vlerë, realisht. Ti vetë ke përjetu luftën? Po, kam përjetu, për ndryshe kam gjysë në familje sa në të humbën luft, kam 2 vajza dhe babën. Sa e dhëmshme është për ty? Po që kam me të thonë, lufta tjera gjona lufta nuk... Qëta i merë, 10 njerëz. Sa vjeqar e kanë luft? 24. Qysh e ka përjetu një 24 vjeqar luftën atë? Qa ke ndje fri? Jo, përgjithësi, jo veçon, po asnjën nuk jemi frigu. Pse kemi ditë që për shka jemi të luftu për vendin tonë. A e konë ushtari? Po, kam qenë ushtar. Po sot ata din njerëzit? Ja kemi u vlerën, thash, ja kemi u vlerën çdo gjaje. Edhe ushtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, edhe aty në pak po, edhe krejt. Edhe si më t'ja ditë vlerën prapë vendit tonë. Unë çka thash më herët që është edhe imshme rinia më na braktis në këtë kohë. Pse? Nuk ka punë, ka dhe një rogë, nuk po them rogë, nuk ka me 1000 euro, ka dhe me 1000 euro rogë, për një rogë, një punëtori, minimumi një 500 euro e ka. Është shpit vetë, s'ka me pagu as banesën, nuk ka me hongër me pi, qyre, jashtë, unë kam qenë edhe jashtë, pak e di pak edhe si punuat edhe në shtetet evropiane, në Evropë, do të më punu i madhe i vogël, për njështë edhe atje nuk jetohet. Badjava nuk na vynë në Gjermania, unë manë mu rogë Gjermania, sa 5.000 euro, 10.000 euro nuk më vynë me shku me punu në Gjermani. Duhet me punu, me kontribu në vend tonin. Edhe tash e kim mundësin
me punu me ndryshu vendin tonë. Edhe do të më kthy të gjithë ata dhe me qelë qëtë me punu në vend tonin. Apo mendon që kanë me u kthy? Unë e menoj që po, se e di pak jetën që është. Mos tam jetë qeni, po me të vërtet qeni nuk bën as jetë aty. E ki çdo gjë me minuta, me orar. Si ora që të sillet, ç'është nuk i mos jall. Po prap do sa në na mungojnë edhe po shpresoj që kanë me u rregullu ato që na mungojnë. Qëre? Se sistemet pak janë Nashta veç unë e tham veç fusha e drejtësisë, gjykata, sen këta më kanë nivel si ka hije çdo gjë është në rregull. Te na nuk unë që kom kalu rinin para luftës, që thash me një kali drumë kemi vënë në vjeshke, kemi shku, që kaç kemi pas mundësi, se nuk kemi pas mundësi me pununa për puna, tjetër kur na për puna të shtetit si sot, edhe e kemi kalu jetën qashtu. Që kjo më rregullu nuk ka kur gjë keq. E mira nuk ka s'kenj, po nuk jem keq. 25 vjet mas luftës. Jem shtat i ri, kem kohë përpara, po prap mendoj që ata që janë pushtet do të me punu edhe po shpresoj se tash bën e men haloni qeverinë. Na do të bim shu aty, na do të bim shu, e shohim që sot e punu do të bim shu. Kur bim shu? Kur djekua. Kur djekua atëherë im shojmë. Edhe ata na ndryshimin mujnë me bë. E vërtet, po na nuk pe kuptojna që mujna me bo na ndryshim. Ja, duhet me kuptoj. Edhe na nuk pe kuptojna që populli ka ndorë sistemet. Së pëlqen x personi do të mu qu, edhe mu ngritë në koma, po kuptoj, nuk ka faj... me ngritë zonin, na do të me bo hapin e parë. Po shteti s'ka faj, po kur populli për shamull është dele edhe nuk full. Kur unë kur thama ashtu, po kur ta shojnë që na kemi rënë gjumë, ata lujnë si moceve mija. Po qaj, na nuk e kuptojna që i kemë fuqi. Na do të mi pas sytë qilë, atë ditë kur dalëm paktën një herë në 4 vjetë, kur dalëm një vot një unë dikujt me menun që është. Me ditë kujt me adha, në vërtet. Edhe ka njerë do të mu bëndë ndryshime që me kuptu që kush është i mirë, kush jo, nashta del di kush i mirë. Jo, ndryshimet pa tjetër do të me ndodhë, çdo herë ndryshimet do të mu bëndë, se mëse pas ndryshime... As jeta nuk është nivel dur, po. Qa ka të mirë Korisha? Ta më të mirë, di ka e njerës, çfarë njerës di ka? Edhe njerës di ka të mirë, edhe njerës di ka të mirë. S'ka kur gjë të keqe në këtë fshat. Çka thash, si njerës, si fshati, si njerës, historinë ma, ka histori, ka gjatë dhimë që fshati jonë. Edhe ka monumente historike, që përmenoj varet e ka kishën e lirëve, këto kemi pas edhe shtabin gjatë luftës. Po është vend që ka kontribuar. I ka tanët. Kur gjë të keqe s'ka në dhimë. Për funda e kini mesazh për rinin. Rinis, qëre, për rinin e kam një mesazh, që gjithë ata që na shohin, duhet më vedisu, duhet më këtyn vend në vetë me kontribu, me punu në vend vetin. Për ndryshe, badjava nuk na vynë Gjermania, më mbanë më rogë Gjermania, sa 5 herë, 10 herë nuk më vynë me shku me punu në Gjermani. Duhet me punu, me kontribu në vend tonin. Edhe tash e kim mundësin me punu, me ndryshu vendin tonë. Jenë të lirum edhe... Po, tash e kim mundësin. Kur se kemi pas ta mundësi, tash e kim. Edhe duhet më këthy të gjithë ata dhe me qelë qytë me punu në vend tonin. Apo menon që kanë me u këthy? Unë e menoj që po, se e di pak jetën që është atje. Mos tam jetë qeni, po me të vërtet qeni nuk bën as jetë atje. E ki çdo gjë me minuta, me orar. Si ora që të sillet, ç'është nuk i mos jall. Veç ki mos jall. Kur çdo tjetër s'ki mundësi me bë. Unë e kam një pyetje që zakonisht ja bëj banorëve të fshatrave dhe të vendeve ku shkoj. Qysh e shet të ardhmen e Korishës në këtë rast? Qysh e shet Korishën mas 5 vjetëve, mas 10 vjetëve? Korisha nuk ka në gjë që mos tam që i mungon, se mungojnë. Infrastrukturë, po gjitha janë, ndriçim, ujësjellësin e kemi pak ma dop, besoj që në të ardhmen që kjo duhet më rregullu pak ma shumë, se ka kapacitet, burimet e fshatit kanë ujë, jo veç për fshatin Korish, po edhe për 2-3 fshatra. Për 2-3 fshatra ka ujë, e duhet pak sistemi i ujësjellësit më rregullu. Ka nevojë në rrugit që për ishët normal, se gjitha janë të kryme, gati thuja, jeta nuk është e keqe në fshatin tonë, jeta është shumë e mirë. Edhe gjinja janë mirë, gjitha janë mira këtu. Po shpresoj që gjithmonë keni me pas që dashni për vendin e juaj edhe që të motivim me punu edhe me kontribu. Faleminderit shumë. Ata që na kanë rënë për këtë tokë,
na mi ja kthy shpinën e mi harru ata, nuk bëhet hiç, s'bëhet fjale. Patjetër duhet me punu çto, me kontribuën vend tonë. Te ke fundit për që të vend kena derë gjake dhe është mirë me punu. Fakt. Pavarësisht kushteve nështë ma të mira, ma te e tha shumë mirë, ma mirë se që tu se ki Jo, kërkon. mirë se këtë kërkon valla nuk. Faleminderit edhe sa më shumë suksese dhe jure gjithë mirat, edhe shumë respekt për ty. Faleminderit shumë. Inshallah për të mirë. Shihemi për të mira kësaj. Djali realisht, ka punëtor, ka firmën e hapën, edhe unë i ndërkoj ndihmoj. Apo ka punë? Punë ka veç atë me punu, se punë ka sa dush. Punëtorin që e pagun, i merr dikun 760 apo 860 euro në muajt. Punëtor, fuqi punëtore kemi pak. Me transport, me kejt kur çdo shpenzime në kohë. Qysh njihesh ti kur ishe ato shkeljet, flamurit, shonë, që e bojnë UÇK-n, organizat qysh njihet një ushto? Jo, për këtë pjesë unë nuk kam edhe përgjigje, pse s'kam përgjigje, unë nuk di me çfarë a janë ata mirë në mend, qofse e shajnë një ushtri, të cilin që ajo ushtri ka sakrifiku edhe jetën e ka dhonë për një ditë për më na shliru pej pushtuesit serb. Nuk e di qysh munën, ka nashta asi gjak prishun që i bojnë ato, po unë nuk muj me menu ato. Nashta dhe dikush ban nëj improvizim, nëj montazh, na për rrjetet sociale, se besoj ai që e nin vetin pak, jo shqiptar, po dhe banor këtij veni, me ushtrinë çlirimtare të Kosovës, dhe çaj ushtri çlirimtare të Kosovës na ka shliru, na jemi shliru vetë pe saj, po dhe gjithë ata që jetojnë edhe banojnë në shtetin tonë, në shtetin e Kosovës, janë çliru pe kësaj ushtrie. Edhe minoritetet tjera. Sot jemi në gjendje me punu, me zhvillu biznese për shkak të asaj lufte që është bë, edhe fakti që ka luftu ushtria çlirimtare. Po kalojmë pak tek një pjesë tjetër, me qa merresh ti saktësisht, apo na ful pak për punën, që sa vite merresh me... Unë e mirëna me elektroinstalime, punoj që mbi 30 vjet valla, që mirëna me këtë. Kam elektroteknikën e krym, kom punu përpara në servis televizionave, edhe instalimit rrymës, që ta i kom kry, tash punën djali realisht. Vim pak ma nërhije, që të se nashta edhe... Punon djali edhe ka punëtor, ka firmën e hapën, edhe unë i ndërkoj ndihmoj djalit, që kështu nuk është keq. Apo ka punë? Ka punë. Punë ka veç atë me punu, se punë ka sa dush. Mirë e bën, do me thonë. Punëtorin që e pagun, i merr dikun punë dokët në streja 760 apo 860 euro në muajt. Me ndonjë punë, punëtor, jo mjeshtër, s'është punëtor, është mjeshtër, edhe hanë pijen e ka ketë këtu, me transport, me ketë kur çdo shpenzime në kohë. Edhe i lajmëru në firmë. Punë çka tash? Punë ka boll, po fuqi punëtore kemi pak. E pse po mendon që janë zhgënjyt të rritë prej Kosovës, se me i këshirë hallë këtu i merë nështë 800 euro, në Gjermani më nëshme morë nështë dejnë 2000 euro, po shumica atje të shkojnë shpenzime. Edhe ata jashtë për jashtit që vina, edhe ata thujnë se ma mirë se këtu nuk ka kërkun. Jetë ma të mirë se në Kosovë s'ka. Djali ka shoqen jashtë me letra, shoqja i ka arë këtu bilem. U këthy do me thonë. Edhe kur u këthy këtu, thëtë mu ma vanë bab, ma mirë se këtu s'ka kërkun. Me nëzi që pretë barë, edhe asaj mi thonë tash rri atje nuk rrinë. Se djali që hiç, djali u konë realisht, edhe ka pasë e shka o. A ka njerë që vinë e vizitojnë? Po, vinë. Se sot për shamu nuk është pat shumë, nështë ta që a ditë punë, Ditë punë, sigurisht. Po vikende sigurisht janë. Shtunë ditë vikende vinë shumë, jo pak për shumë. Një shukë ju t'i tha, ma herët kena lunë 100 vetë këto, sot lunë kërkosh. Pak që ashtu është. Nashta 100 jo, se aj pak e zmadhoj një tro, po pa minimumin 50 vetë janë ka. E pse sot nuk ka? Pse sot s'ka se thash shumica e trive, jo, ka, po shumica e trive moshës madhore kanë fjallën, jo në përpunë e në të angazhu ma shumë se përpara. Se përpara nuk kemi pas vendet, nuk i mujt me hinë punë në shtetit përpara, para luftës. Edhe që kemi punu privat. Kemi shku, kemi vorë një kali dronë në Bjeshk, e kemi shqitë qytet Tinës. Qështu kemi jetu. Se në punë shtetit, së në kemi hije.
E tash i ki këta ta mundësi, mund është me i në punë shtetit, mund është me i ku dush, qëfëse dush me punu, kështu që te i në 4 kur punon në 5, me nëzi pret me artë e shpija, tani nuk del me lujtë futbol. Ama unë menoj që kemi lujtë për para. pak edhe telefonat i kanë largu njerëzit, jo pak po shumë, edhe e teksova këto në fillim që realisht rinin nashta që ky rrjetet sociale kanë kontribu mas shumëti që na kanë largu pe këtu. Te po jetën në përperendim që pak më ndryshe, është nuk është hiç më ndryshe veç më azez se këtu. Këto është e bardha atje azez, unë kështu menoj. E ti vetë a ki fëmija, a ki dikon në gurbet apo? Jo, qikën veç e kam, është martuar me atje. Djem a ki? Djem po 2. Këto i ki? Po këto. E ata kanë menu në herë mu largu prej vendit? Djali e ka shoqën jashtë me letra. A menu mu larguaj? Jo. Jo, a? Shoqja i ka ardhë këto, bilim. U këty do me thonë. Edhe kur u këty këtu, realisht, veç kur shkon në kontrol në diçka, që pas vi u pletat, nësë vi prish letrat, ketë për nëryshe, thot mu ma vanë bab, ma mirë se këtu s'ka kërkon. Me nëzi që e pret bardë. Edhe asaj mi thonë tash rri atje nuk rrinë. Se djali që hiq, djali u konë realisht, edhe e ka pas e shka o, ku kanë jetë abik. Një shambull shumë i mirë që këty dikush jashtë jo, e ka pas e shka o, çfarë jetë atë. Po një pa mesa ekipo. Po ata që shë duket jeta këto a vazhdojnë shkollimin e këto krejt? Shumicën e nipave dhe të mesave i kam jashtë, realisht ata janë lindë atje, vinë, për pushime vinë, për ndryshe disa shka i kam këtu jo. Ma mira për të dhe ata, shpesher kur të vinë, thujnë dojnë ma mirë që këtu s'ka kërkon. Edhe ata jashtë për jashtë që vinë, edhe ata thujnë njëtën gjatë, thujnë, që ma mirë që këtu nuk ka kërkon. Jetë ma të mirë se në Kosovë s'ka, edhe realisht që ashtu është. Po e vërtit jeta, jem vend tonin, ku zho mos po është prap folët shqip.